janë themelore për njerëzit. Dhe në rastin e grurit apo të misrit që po vjen, janë themelore për sigurin kombëtare të këtij vendi. Dua ta përsërisë, bujësia nuk është çështje e ndrimit karrigeve apo të ministrave. Bujësia nuk është as çështje fotosh. Ushqimi nuk është çështje e një drege që na servirin atje në pjatë për restorante. Ushqimi është çështje e sigurisë kombëtare. Faleminderit. Fjala për Zotin Dashnor Sula.